Deputeti qarku Dibër një herë është drejtues politik i grupit të Partisë Demokratike për këtë qark, Xhelal Mziu, shua nxëra që e vetë do të jetë një nga kandidatet opozitës në garën për pushtetin lokal të 14 maj të vitit ardhshëm. Si drejtues i grupit politik për qarkun Dibër, deputeti Mziu tha se synimi është fitimi të 4 bashkive në këtë qark, kjo sipas tij për shkak të padrejësive që janë bërë qytetarëve si dhe për kandidatët më të mirë që do të ketë opozita. Kam qenë drejtues politik i qarkut Dibër, dhe vazhdoj që të jem drejtues politik i qarkut Dibër. Jam angazhuar maksimalisht për ta kthyer pushtetin vendor në qarkun e Dibër, për ta kthyer demokratët, sepse janë shumica. Dhe ju jeni vetë dëshmitar se si edhe një vit më parë askush nuk e besonte që qarku Dibër do fitonte, dhe në fakt ne e përmbysëm Mavin, pavarësisht se kishte pafundësisht shpërndarje lekësh, kishte presione dhe çdo lloj instrumenti. Dhe në këtë kontekst, nga viti kaluar dhe deri sot sa flasim, kjo qeveri vetëm e ka arritur më tej hendekun midis qytetarëve dhe asaj se çfarë prisnin për të bërë qytetarët. Dhe unë e shikoj shumë herë më të lehtë fitoren e PD-s dhe të djathës bashkuar ose opozitës ndaj kësaj qeverie. Dhe jam absolutisht i bindur që do ta fitojmë Dibër, do ta fitojmë Burqizën, do ta fitojmë Klosin dhe do ta fitojmë Durrën. Do të jem drejtues politik i kësaj zone, sepse është mirë për të garantuar fitoren e këtyre 4 bashkive sesa për të marrë me një bashki. Jo vetëm PD-ja, por e gjithë opozita shqiptare do të përfaqësohet me një kandidat për zgjedhjet e 14 maj, dhe kjo do të jetë, besoj, jo vetëm një kandidat i përbashkët, por jam absolutisht i bindur që do të jetë një kandidat fitues, jo vetëm për qarkun e Dibërs, por jam po aq i sigurt që do të fitojmë majorancën e bashkive në rang vendi. Ju keni qenë personi më i afër i Brashës, një koment. Besoj që nëse do të kishim patur bashkitë, do kishim qenë pjesëmarrës në zgjedhjet e 2019-s. Ne sot do të ishim pushtet qendror, sepse jo pak rol negativ ka luetur lënja e bashkive, ku nuk kemi sot asnjë këshilltar, dhe besoj që është një sinjal për çdo demokrat, por edhe për çdo qytetar shqiptar që është kundër kësaj qeverie që po bën një sjellje kriminale ndaj popullit të saj, që të bashkohet, të unifikohet dhe ta mund këtë të keqe. Pra, le të shërbej 2019-a si një angazhim edhe më të madh për ta mundur rilindjen me datë 14 maj. Këtë deklaratë deputeti Xhelal Mziu e bëri teksa ndodhet në qarkun Dibër në kuadër të organizimit të primareve që do të zgjidhin kandidatet opozitës për zgjedhjet e ardhshme lokale.